Atëherë zotë Çipi, nëse flasim për kombëtare në Shqipërisë, sot Shqipëria është pa trajner dhe Biazi ka vendosur të largohet. Si e komentoni vendimin e tij? Kuptohet që ai është fuqi plot dhe vendimarrjen e bën ai vet, arsyet i di ai. Unë di një deklaratë të tij që është bërë më njëherë pas ndeshjes, ta do ta përfundoj kontratën që kam. Po ka pasur më mbrapa një drek me zotin Duka dhe pas asaj ka vendosur që të mos jetë më trajneri përfaqësues së son. Unë do të thosha që sigurisht nuk është pozitive, është negative, sepse duhet t'ja njohim meritat. Jo vetëm fakti që e çoi ekipin në finalet e Francës, në finalet e Europianit, sepse atje ka merit shumë De Biazi dhe grupi De Biazi, do të thosha. Po kishte pak fat, jemi të sinqert, nga droni e historira të tjera që siç thot populli, fati është me më të fortin. Kështu që un po pranoj këtë që megjithatë un them që puna e De Biazit ka qenë shëmbullore, o ishte një model i mirë që ne na mungonte në Shqipëri. Se si duhet punohet për të krijuar një ekip përfaqësues, edhe pse ne në të gjitha përfaqësimet që kemi bërë, shkonim deri diku dhe në fund fare dieta në minuta e fundit na ndodhte ti bie në mënyrë simbolike hanim golin. Do na prishej gjithë renditja, na prishej ndeshjet e fundit. Ndodhi pak një situatë e lëkundur më njëherë pas Europianit që do të ishte normale, sepse ishte ajo vetë kënaqësia, mentaliteti jon, ndoshta lojtarët u lëshuan pak më shumë se sa normalja, gjë të cilën ata arritën ta rikuperojnë më njëherë në ndeshjen e fundit, ndeshjen e Izraelit. Unë them që ishte një grupim shumë i mirë, grupi që kishte De Biazi, Tramezzani ka meritet e veta, ndoshta ama se ka pas një, ne nuk do të bëjmë teori konspirative, ato janë probleme që takojnë Federatës së Futbollit, po që shkurt është kjo që, po, me largimin e De Biazit, ekipi kombëtar ka ombur shumë, sepse veç faktit që po e diskutojnë nga ana sportive, ai e bëri atë që duhet bëjë një trajneri kombëtares, do të thënë kemi një rritje të nivelit të ekipit tonë përfaqësues, por De Biazi ishte i papërtuar, merita e tij kryesore është që arriti të zbuloj apo të gjej, të kapi të gjithë elementët shqiptarë që ishin të shtrirë në katër cepat e Europës apo më gjërë të themi. A mund të themi që e i duhej ofruar një rinovim më përpara dhe jo të kujtoj në fund të kontratës, apo ndoshta e ishte vendosur që mandati i De Biazit, nëse do të themi mandati, do të përfundonte mbas këtyre eliminatorëve? Unë nuk e di se ka pasur të shkruajtë në kontratën e deri tanishme, që kishte që s'ka këtë donë pas 6 muaj, si ka qenë, por normalisht ndodhë kështu. U ofrohet 6 muaj para gjithmonë, për para se të mbyllet, u ofrohet apo ullë në bizedime palët, kështu që De Biazi e pati një ngërshë të tilë, po keni parasysh me njerë pas finaleve, si kur e zgjidhi, normalisht do ishte që bisedat ishte vazhduar. Dhe kjo që ndodhi sot, ne ta dinim, do në publiku ta dinë, dhe të ishte një di që De Biazi do e përfundoj këtë aktivitet dhe me njerë sa të mbaroj aktiviteti eliminatorit dhe botërorit, De Biazi largohet. Fakti që na i lanë mes, të le një qik shie të hidur, sigurisht, po që kemi dhe një favor tjetër, ne duke mos të gjejmë vetën, është e pa mundur që ne të shkojmë me Spanjën e me Italinë në botëror, është më mirë që ne të marim masat dhe të regulojmë këtë situatë, sepse ishtë një fakti kryer tani më, nuk do zdomere me historira. Ne e kemi respektuar, e kemi falenderuar për arritjet, kanë qenë serios dhe bile janë bërë me tepri, i ka merituar, tani duhet me nduar për të ardhmen. Ajo që iku nga të shkuara, ne duhet nëzjerim në përgjësi mësime, të marim ato të mira që janë, që kishte shumë për të marë nga kohë De Biazit, dhe të jesim parat, shikojmë drejt aktivitetet më vonshme. Faleminderit. Faleminderit juve.